Po s'ka asnjë emergjencë ja ku e ke. Në orën 11:14 Klement Dalipi ka dalë nga laboratori. Po them, Genci Xhixhi do t'i duat Klement Dalipi. Nëse është dekonspiruar operacioni. Dhe nga ora Spartak 10. Nuk ju kupton kush publiku. Nga ora 10. Kur është dekonspiruar? Po e folni me baton mos nikësh. Nuk kupton publiku që po flisni. Se herë të në nikë. Nga kupton, nga kupton. Nuk të kupton publiku. Ajo që po kupton. Edhe je i paqartë politikisht. Edhe si refys. Edhe të gjitha. Ska ka problem. Ose të ku që do të bërti. Do t'jesht i qeshë që t'kesh argumenta për ta uroj. Ti më fletë më për argumenta. Po, duke që nervos për argumenta. Po ka pyre. Për atë të pyre komenti. Ati i dini ju që pronarja e mjetit që rezulton ligjërisht në sistem është motra e një ish ministre të Partisë Demokratike dhe nëse po çfarë e lidh motrën e një ish ministre të Partisë Demokratike me këtë grup dhe me këtë makinë, a ka lëvizur motra e ish ministres, a ka lëvizur bashorti saj, a keni hulumtuar ju si Partitë Demokratike gjatë tyre ditëve, se këta persona kanë patur lidhje apo jo shoqërore kriminale me këta persona? Së pari, po është e vërtet. Po pse s'i thu cila është me emra? Ja ta them unë, mos s'ka më. Mos ka nevojë ta themi. Është Onela Vrekun, shtetësia që rezulton pronare e makinës në këtë moment. Unë nuk e përmënda për e si kundër të makinës tjetër, figuron në emrin e zonjës Arta Dade, makina tjetër që unë kam përmëndur. Por unë nuk për i përmënd këto emra, makina tjetër e tretë që ka përdorur po grupi Olsi Rama bashkë me të tjerët, është në pronësi të një prej aksionerve të bankës Credins. Unë nuk për i përmënd emra, duke qënë se verifikimi që kam bërë, ja ta shpegoj unë se nuk e kam bërë. Përmendi se dush prokurori për këto. Ata mbaroj ta të lutem. Verifikimi që kam bërë dhe e sjarova në nisje të emisionit, ndollet me pronsin që kanë automjetet në këtë moment. Unë nuk e di si ka ecur pronsia dhe kush e ka patur pronsin në 2014. Sepse këtë nuk e tregon sistemi. Pra sistemi tregon pronarin e fundit të automjetit. Dhe kjo ishte arsyeja pse nuk i përmendë emrat, nuk ka asnjë merak dhe nuk mbroj askënd. Por nuk i përmenda sepse nuk e di nëse janë po të njëjtat pronar që kam pasur në 2014. Nëse s'kan qënë të njëjtë pronari, kërkojnë ndjesi për i përmendim këtu në emision, se nuk kanë lidhje me ngjarjen, nëse kanë qenë njëjtën pronar, një e dhënë shtesë për prokurinë e posaçme që t'i thrasë ta persona dhe t'i pyesi pse a kanë dhënë makinën Olsi Rama. A kishit dhënat e Timsi dhe that kanë përdorur 17 udhime. Kjo makinë ka dalë 17 herë. Në këto 17 herë, a rezulton që ta ketë përdorur njëri tjetër për vetëm 4 persona që ju keni përmendur? Ti them me data, ti më bën një pyetje se më bën pyetje teknike. Makina është përdorur në datën 18/4/2014, 21/4, 6/6, 8/6, 12/6, 11/7, 13/7, 8/8, e me radhë, pra 18 herë, dhe ja është përdorur vetëm nga 4 persona. Gentian Gjonaj, Olsi Rama, Gentian Gjonaj prap, dhe në ultim të përbashkët të katër, Genci Xhixho, Erman Hoxha, me shumë gjasa prokuroria pas të marri kallëzimin do t'ju thrasi si person që keni DNI. Do i kam 4 minuta gjithsej kështu që jeni gatshëm ju radhë parë tregoni si i keni siguruar këto dhëna sistemin Teams, sepse nuk janë në vendimin gjyqësor apo jo. Të dhënat e sistemit Teams për shtetasin jo, të tre të tjera po. Po pra të Olsit, kush ka ndërhyrë në këtë? Pra çudia është për të tre të tjerë të tij kanë marrë të dhënat e tij. Do pas punoni, si i keni siguruar se kjo është pyetja dhe i keni qenë vitin 2018, si i keni siguruar? Sepse s'par një herë nuk thash që kam qenë vitin 2018. Jo, jo, them në bazë të asaj që publikuat sot, i ke nga vitin 2018. Si i keni siguruar është pyetja, mos ta. Tani, në qoftë se unë tregoj burimin se siguroj të dhënat, besoj, nuk kam në shqiptar që më beson mua të dhëna për t'i denoncuar. Kam një pyetje për zotin Bardhi. Vetëm shkurt, lutem, po. Fare shkurt, do me thënë, në qoftë se ne do bënim një identikit të një njeri ju këtu në studio, edhe ju jeni 5 burra këtu, dhe në qoftë se unë do bëja një identikit të zotit Bardhi, një nga gjyra që do t'a veqoja nga ju të katër, të tjerët, do thuja që është një person me syze, apo jo? Po. Olsi Rama është me syze? Duhet a thoshtë policia në qoftë se është me syze? Olsi Rama, është një njeri që është 1.50, apo në djenin time duhet jetë një 2 metra? Po i gjatë. Po pra, po do me thënë, në qovë se ka disa tipare që janë të veçanta, to do ishin gjërat e para, nuk do thoni gjërat 25 vjeç edhe me flokë shkurëtër. Po do thoni një njeri që është i gjatë. Dhe me syze. Dhe me syze. Se në qovë se do të bërti një identikit të një njeri ju. Iris, qëllimi nuk ka qënë për ta identifikuar.
Së fundmi dëshmitari i Hopeve Tolci Ramës batoni që sonte meriton plotësisht të juhet baton Rama. Mjerim për ata që dokumentat zyrtare kërkon të mbulojnë me koprolali. Koprolali. Me ty e ka baton doktori, prap. Tani ke komentin dhe ke një minut vetëm fund për të mbulur. Me dy... me mua? Jo, me dy persona, me ty, po, pasaqërisht me ty e kam, për asy se... unë në këtë emision ka marrë për debatuar politikisht. Po. E jo me çështjet e shoft prokurorial në studio. Ka pas konferencë për shtyp, i ka pas minutat e vet dhe jo unë ta ndëgjoj një rrëfim kriminalistik filmi te regjithëti. Te një personazh politik. E para, e dyta, dokumenta më baton jo, jo, në rregull. E dyta. Kam problem me moralin e dy personave. Ai i cili ka shkruar edhe ky që është në studio. E para, si mund të funksionojnë dy njerëz etikisht. Mranda si funksionon Timedi Rama? A bën mund ndal në herë? Si funksionon Timedi Rama? Ata mbaroj tani. Po tani për moralin e Sali Berishës kemi hartu ne. Jo, jo, jo. Po jo, festisim ke ftu për Olsi Rama. Ai ka drejt në fjalën e vet. Nuk e devijon dot emisionin ai me fjalën e vet. A kemi një temë? Ai mund flasi për hënë, nuk ka marrë ka për rradhat e batonit për hënë. Baton vazhdo. Jo, kjo është pastaj. E para ftosh studiot flasin për Sali Berishën, jo më do flasi për Olsi Ramën. Jo, e kishte me ty, jo me Berishën. Jo, më kishte me mua dhe me Sali Berishën. Aksesor Berishën. Pra do merret me mua dhe me Berishën. Me ty pra. Veç me Olsi Rama nuk merrem. Me ty baton. Ndërkohë që ne jemi ftuar. A do të problemin e kam me moralin politik? O baton, nuk ka asnjë problem. Me moralin politik. Por sot kemi ardhur për Olsi. Baton, jo për pasionet e Olsi. Po për përfshirjen e Olsit në trafik droge. Kam problem me etikën e paraqitjes. Para po ka mungesë më etike që ne vinë flasim për dokumenta shtetërore të përfshirjes së vllajt kryeministit trafik droge dhe ti flasësh për Sali Berishën në studio. Po. Pra, e vazhdosh akoma teorin fajin e Sali Berisha. Po, flet pa vërtetën, duke më thënë se ti ke dokumenta, dokumenta. Ti ke mbrojt kriminalet, të gjithë kriminalet për të personin e Shkodrës. Po, do të thonë, nëse ky, nëse unë kam folur, ti baton, ky duhet avokati, ky unë nuk i studio, por nëse jo, i kriminal vetë buri bas. I kriminal vetë i Ramës e dytë. Po ti ke folur, po ti kishën folur, ti ishte i që mos bën teatër. Ti je dëshmitar, secili qytetar është dëshmitar. Nuk e ndërtojmë. Po avokati i të gjithë kriminalëve të Ramës batoni? Të prekur nga ligji dekriminalizimit, avokati çdo afere korruptive të Edi Ramës nga njëra studio në studio në 10 vite pasfer, dhe është pa diskutim ti, mbrojtësi i çdo zhvilluri të Edi Ramës. Dhe kjo është një fakt po, që i pa më ushën. Kush i po hyrë? Ky qenë ka dhe i poshtë, i pa moral. Më thuaj një aferë. Një afer, një afer te Ramës, i çiklikon, ti nuk e luajtur rolin e avokatit pa pagesë. Ky çenka dhe i poshtë. Më thuaj, një rast. Nuk kam pas. Më thuaj një afer. Se ke përdor kur asnjëherë. Një afer, kur asnjëherë. Çfarë ka përdor? Është s'ke thënë për gjë. Fjalën i poshtë s'e ka thënë për njerëza. E pa për ty. Po e vërtet a dhe mbo fevzi. Jo, jo. Ti do mos ku të bëjnë gati miqtë dhe shokët që një pasionet shkojnë burë. Të dhëmbe vërteta. Duhet ta ketë një besim për publikun. Besimi është ky pra. Besimi i publikut. Ti je avokati i çdo afere të Edi Ramës. Ti je këtij njeriu. Pra ti ke mbrojtur më të pambrojtshme, ti ke mbrojtur vetëm një vjet më herët. Ti ke fal, ti ke mbrojtur në Zenit çdo afer, çdo afer të Edi Ramës. Ti je avokati më i zellshëm i aferave të Edi Ramës. Baba i Zenit ka qenë tokfjalçi i këtij njeriu. Ndryshon kjo fatin e Olsi Ramës. A e ndryshon fatin e Olsi Ramës kjo? A e kujtoni këtë njëri nga Elbasani? Baton. A e kujtoni këtë njëri nga Elbasani? Baton. Fatin e Olsi Ramës nuk e ndryshon devijimi i... Këtë njëri i cili është politikani i tashëm, i udhëheqjes se partis, se rrithëm e limit në Elbasan, ka thonë, do vdesin gjithë, sikur kë.
Falënderoj morali politik i këtij njeriu. Është një gënjeshtër, është një shpiftje. Më çon në gjykat, më çon gjykat. Çoj gjykat. Patjetër çoj gjykat. Por edhe treta. Sikundër ti duhet të shkosh në gjykat për të mbrojtë Olsi Ramën dhe jo të vish në studio të bësh avokati. Nëse ky njeriu e vërteton që Olsi Rama u fajtor. Po. Unë do dal publikisht. Po ç'do thosh? Do, jo, do dal publikisht. Po tani ç'ke edhe për këtë i del kundër. Jo, ne përkrajë të këtij njeriu. S'ka thonë për vërtetën e tij. Po nuk e vërtetoi. Po nuk e vërtetoi. Po, le të ik nga politika për arsye se ky s'ka moral publik, mendej. Kur të ikë se njeriu i cili nuk ka etik për çdo afer që ka bërë drama, duke gënyer parasysh ty në studio. Duke mos me pas memorie, edhe mbel për të bërë avokati falas dhe për të bërë zhurmëlimin. Ik, le të kalojmë tani në një situatë më të qetë. Ti nuk je njeri i cili, po, mbaro shkurt, jo, nuk je njeri që ose se fole gjithë kohën. Nuk mundet me fol gjithë kohën. Nuk mundet të fevzo. Ky s'ka moral me fol. Kri nervozizmi. Dy gjëra kam unë. Nga nervozizmi i Batonit. Si jam fare nervoz. Nga fakti që portali i Batonit dhe çdo media kontrolluar nga Partia Socialiste. Ky denoncim i sotëm nuk është pasqyruar fevzi, tregon që kanë arsye për të dridhur si të drollë. Prit, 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 pasurimi i Albanian Post konferencës moment, për shtypë ti panzjer, dhe ky vazhdon me gënjeshtra ja, jo, pas ka pasuru Batoni u ka me shtetë ka me fajtu ka me fajtu po panzjer asnjë moment nga goja fjallën Olsi Rama ore, e panzjer konferencës për shtypë.